Athina zyrtare ka reaguar pas deklaratave të forta të kryeministrit Edi Rama nga Selaniku, ku tha se vorjo e piri është një termi vdekur. Në përgjyqe të këture deklaratave, Ministria jasht me Greqis është shprejur se historia mes dy vendeve nuk ndryshon. Ministria jasht me Greke i ka kërkuar Shqipëris të respektoj të drejtat e minoritetit Grek si kusht për antarësimin e saj në bashkimin Europian, citon CNN i Grek. Historia mes dy vendeve nuk ndryshon, pra ndaj është i nevojshëm respektimi i plot nga ana e Shqipërisit të drejtave të minoritetit etnik grek. Ky përbën një kusht eksplicit për procesin e antarësimit të Shqipëris, si pas qëndrimit unanim të 27 vëndove antare të bashkimit Europian të datës 11 të 2024, thuet në deklaratën e Ministrisë i Ashtme të Greqis. Në takimin me Shqiptarët në Selanik të mbajtur këtë të djel, Kryministri e Rama dha një mesaj për ekstremistët që bënde një protest kundrë vizitës e ti. Rama i qëti fosile, ndërsa tha se vorjo e piri është një nocioni vdekur.